gati të mirëpresim telefonatën e parë për të luajtur kështu me quizin Komodita Home dhe të shohim kush do të fitoj setin e pjatave. Përshëndetje. Përshëndetje Katarina. Mirë se erdhe, me kë flas? Dona nga Tirana. Zana, gati je? Dona nga Tirana. A Dona, ndjes. Po, vazhdojmë po. Fillojmë 100 këngë nga bota, prezantohet nga? Doli nga Ipan Dilaço. Dhe? Dhe Marcela Çebuke. Kronik në Gurë ka shkruar? Ismail Kadre. Kush është presidenti i Shqipërisë? Kalojmë. Doli goca në pencere, kush e këndon? Merita Halili. Dhe Kosova, kur shpallë e pavarur? Në 2008, më duke. 17 shkurt. Të lumt. Okej, okay, e gjeti për gjenë sakt. Ke fituar dhuratën e Komodita Home, më në fund. Të përshëndes, faleminderit shumë dhe për ta... Dhurata është e jotja dhe për ta specifikuar se mos të lëm kështu pa dhënë një përgjigje, zoti Bajram Begaj është presidenti i Shqipërisë aktualisht. Po nuk e di pse e harrojnë disa në këtë rast zonja që mori në telefon. Mirë, e rëndësishme është që gjeti 4 përgjigje të sakta në 20 sekonda dhe dhurata, seti i pjatave nga Komodita Home është për të. Një set fantastik. Ky është një nga modelet që ju gjeni në dyqanet e Komodita Home, se pa dyshim atje ka modele nga më të ndryshmet, ngjyra, dizajne dhe stile. Në këtë rast është pakës klasik dhe shumë simpatik, por mund të jenë edhe versionet pak më moderne me ngjyra neutrale shumë interesante. Shkoni vizitoni dyqanet e Komodita Home apo rrjetet sociale për të parë më shumë dhe për të njohur më ofertat aktuale. Faleminderit që na ndoqët, kënaqësi që kaluam një tjetër ditë bashkë, takohemi nesër në shije shtëpie.